Tú partiste de cero y tú venías de ir para ir de igual. Muy romántico mi partido. Si mi problemática tuya, si mi industria tuya, si mi interés tuyo, un dinero. Se suerte. Voy mi programa de discurso de noche, su mira su niña y su. La verdad que tal partido, ese es todo. Yo me fermé a ver de tu bien. Tú meeting, tú te volviste, tú te volviste. No tiene ti que es para dar un buraco. A tanto de antarquivismo, a tanto de imperio, de dito de carreiros, talvez partida atrativa. Não pode haver uma tela da rapa partida. Partida de dito atrativa, de dito custo, de dito se magneta a firme como tem a dito. De dito que ganha interesse, de dito que ganha para o dinheiro. Que é uma partida nas patas da terra. Da partida do dito, cruzou-se. Da franzinha vem, por partida modelão de veta, para mim, sem esta botão. Se se o eixas pintando, se o eixas vendo, me dá pior. O si si la mina es un pao. ¿Y me tuve que ver No pensé que se cañe rito que cuptón que tu zieta tiene para el barco. Formalisht, data ka qenë 22 gori, në dy palë zjedhjet e përparshme. Nga 9 javë, në datën e shpallë e gazeturën, gjerën 3 javë, 6 tira u për të përkërendari, u afronej se 2-3 ditë. Pse? Pse du të dyshërë e gëndë dojës? Shqipin sa të përshëzeni 51.3. Kërëtari ka të zgjidhet me parimin një nga një botë. Modalitetet përcaktohen në regulore të dëndës në partijës. Statut ishë në kërë në 2017. 3 vjetë në brama. Ne nuk kemë regulore të dëndës në partijës. Dikë të një një që se askush nuk merë 50% kusi votë, do të jetë të retashe për e? Në regulore të dëndës në partijës. Se se jam? Se se dëshme e një shpëtat të vjetë. Në që asë nuk në një një njësë, kemi pak në një. Në me ndojë që në shkemë rëndekë, do në në mojë, ka një komisë në apelimin në një, në statut, ka një për takë, të po të uarë që në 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 Nga në skushë dhe dhe sekretarja, sekretarja kërishë, në dhëmë në kërëtarë dhe skushë. Pse? Po si ka mundësi në sotë shërë në kasë dhe temi në vodhë i zjedhë dhe liranë? Qërë në rajë kemi ku brëndë partijës tonë? Nuk kemi kasë. Nuk kemi rrëgu gare. Nuk shëmë datë në gare. E së nëzëmë se si thaë shumë. Po Shqipëria i të parë. Dhe po Shqipëria të shikonë. Të bje në fund këmbë morali për vajdo të kasë dhe vizënë. Mi morë në zgjedhje, s'mi morë në zgjedhje, ca vota të pavleshme, ca vota të pleshme. A dhe datë, nuk e pra në listë në praksis. Është kreur lista me nga 100 camin e 70 camin. Unë nuk do të në shojtë, se kur e për kreja, nuk e për për mund. Po fakti që unë se kam. Nuk është standart të zgjedhjesh. Më i them këto për të kuptuar një njëri tjetrin, që posë modelua mirë shpinë tonë, nuk mund të kemi shpresë, nga besojnë shqiptare që mund modelojnë një Shqiprinë në është. Ska këtu në kuar një. Asë e kam kërkuar një. E kërkova formalisht për që kërkoni. Kolegë, mund të që përta kërkuar asë një. Sepse nuk besoj që zgjede të një bjede. Që jam pa për e partë të shëpitenë, që tukshë. Po nuk të shqetësam për një, unë e dhije kërë në bërë. Dhe s'kam për këmë mi mori, mi vohë, mi vohë, jo. S'kam për të më kërë dhe po kjetë e komision. Jo, se pëson besoj një tjetë. Besoj një zgjedhjet fitohen me frymën të një kryonë. Me këtë kodë shkurtër, unë do përfitje të kryo frymën të tjime. Dhe po e dole të kryoj, nuk ka komision, nuk ka procedur, nuk ka list që më ndajdo. Në që ose të kryoj, nuk ka procedur, list, apo komision të kryoj. E një regjën do më fatë që përbalë. A i përbalë në mundet me modelin tonë, me frymën tonë. Po i dhe në frymë shqiptarëve, e mundet. Dhe mundet me kauzat vërtetë, me kauzat sinqertë. Me një dëshqip vërtetë dhe sinqertë. Me një dëshqip kër e shikonë në sy e kuptonë që ky i ri fjallës. Me një dëshqip kër e shikonë e kuptonë, kjo është i vërtetë, kjo është i sinqertë. Që nuk ka gjurmë apo hijet ngjashme me ato të Tiranës. E dirama mundet, po mundet, në juve në unë.
sepse jam 100% në ndryshme i Tiranës. S'kam një gjë të përgjashme në vetë. S'ka një gjë një ndotime politike, që të njëllos, në verë një pikë sa do të vogë të pavës të tje, politike, financiare, etike, në raport me partijet, morale në raport me partijet. Nuk ka një njëri që të të kam lënë, e kam braktisë. Edo të ka një nga partijet. Nga pikpame njërzore i kam respektuar dhe respektoj. Kam një të ndryshme, dhe patoj, unë të grindë me ta por respektoj. Nuk jam unë fajtori që kësë dikush ikë. Pas nuk është vetëm ai fajtori që kësë ikë. Në 4 vjetë kanë dalë 4 parti nga partia demokratike. Jusufi, Astriti, ai Murisi dhe Elia Zemi. Mirë ta dy, i gjeti tash dhe ishin... Nuk e pranuan tash. Po këta dy tjerë, që i soldi, i majni, i ngriti politikisht, pse ikë? Ata e njëtë për lider, ata në nga shkërin e tjerëve për të bënim në i brejtë. 20 mi vota në i, ato 20 mi vota më të ishim koshin tonë, në qofë se në do kishim eksaksisht atë që ju propozoj ju. Që se cilit për partin e vetë, se cilit këtë mundësin për për fraksionin e vetë, dhe për ta matur me votë, do ishim ato 20 mi vota në koshin tonë, në të ishim një ashtë koshin tonë. Edhe 20 mi të tjera ndoshme, që e vëtë demoralizuan, që e thonë këtas për në një tjetër. Partia bashkore, partia duhet pastër, e hapur, e bashkuar. Partia duhet të ketë motivim. Partia duhet të ketë frymëzim në dytet e vërtetë. Dhe e fundit, nuk mundet kjo parti të jetë në keq kuptim ose në mos kuptim me partnerin tonë strategjik, Shtetet Bashkuara dhe Bashkimtarë. Ne do marrëm një mësyrë gradualisht në vit, jo sot. Ajo që ndodhur me ish kryetarin, me lidhjen historik, është kolateral, është dëmansor, që vjen nga fyerja për të, për cilat nuk është përgjegjës e ai. Për cilat është përgjegjës e ai tjetri që thot pjo. Me ndërmëtare për të kuatoj pjo. Barë të ndërfuash. Tjetri të ndërfuash. Mund t'i lesh të kuptoj tjetër gjë dhe të bësh tjetër gjë. Jo me. Me ta të dhe ishtë konkret. Po, ose jo. Nuk mund të shkosh të tjera mesajët qonë, të tjera mesajët për cilat. Do t'jeshi për te. Dhe këto i gjëra i din të gjithë shqiptarë. I din pse njëhet për gjysmë kauza që nis në kursin. Dhe si u mbyll. E din si u mbyll teatri. E din si u mbyll parku i liçenit. E din si u mbyll astiri. Në qoftë se s'e din eksakt, e din aty rrotull. Dhe është më keq akoma kur e din aty rrotull, se fillon një gjendje urbane vetëm më madhe. Dhe më nëjën për një një dëshqip të besushme. Pra ndaj jam e bindur dhe dhe shumë sigurisht. Me këtë dëshqip aktual, kjo parti nuk ngretë të frytë, nuk kryon do të mështetit të gjërë politike. E di rama sa tjetë, të vazhdo të blejt, të vazhdo të rezikshë për demokracia, të vazhdo të sundu, dhe në nuk të dalin do të zotë shqiptarë. Ne kemi detyrimin të dalin zotë shqiptarë. Kjo vetëm partisë. Mos u gjenjë kush të thotë të do vijë sezoni i protestave. Do ta përmbysim. Se ka ndodhur përmbysje në Kirgjistan, si kam thënë sishëm. Në një vend të NATO-s nuk ka përmbysje. Kemi bindje. Në një vend të NATO-s nuk ka përmbysje nga një parti përballë një partie. Shoqëria po përmbys. Po dy herë ka ndodhur përmbysje nga shoqëria. Vetë e dini fare mirë. Ka ndodhur në 90-shin, në 97. Po ka ndodhur nga shoqëria dhe politika e kanë bish. Ka qenë shumë prapë. Në 91-shin, Kevrinë Nazis në 26 maj, dhe deri në 1 qershore kanë rrëzuar minatorët e Valies. Kur futën në njerë, keso minatorët futën në njerë, në Greku njerë. Keso, mbështetit se natyre, keni parë një kundin, një mbështetit tjë populore, dhe po deri se në bishë, zbudzon të qipit në më tonë. Shtatorën e në rogë, se rrëzuan studentë, vetën 720 vetë në Greku njerë. Keni studentë tjë nësot? Po të ketë rëzohet. Po përderi që në bishë, nuk u zonë të asa të mërë përkacin e greves. Ma dhja dhe sotë e sajtite nuk përnë do që ne e bëmë greve. Në 97, nuk ishë socialistët të njësë. Po u një para, u manipulua, është të gjë. Socialistët morën borëshë nga ne të presituarit të kushkollët, dhe o të gomeni, atë fatë usë në bëni një këtë këtyre, arbe një mamin nga ne. Atë saj e të socialistët do. Edhe dhe një kusë në nuk ishë një dëshqip tradicional socialist, që vëzhë këtë akoma të politikë.
Hynë fakultetë, po vjen 6 për 6. Por revoltën e nisë partia socialiste. Që që në të punguar një tarë, për që nisë. E nisë një të tarë. Të më zidu, të kustruar, të inatosur, të inatuar, gjitha të sëtë bashkë. Sa për qenë se të rëzohet, po në të njështë nga për qenë, se rëzohet të rëzohet. Nuk ka situatë. Po u kryo se të të tilë, ne të jemi në pishu, në shkollë të rëzohet. Si shkollë të studentë, ku nuk kanë me të tjera, se sa me studentë. Ju nuk i konë të lomë dhe të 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 Ta mi punisim. Po ne në qëmë, një në tërse të shkuam. Dhe në 2019. Po 200 dhe në qëmë, ne një partia të kratisë. Ne një dhe pushtetit, një dhe pushtetit. Se po, po si ishte kështu, si ishte që njëse që kush në Sarandë, po dhe 30 km për tarë Tiranë. Nga të tojnë dhe Tiranë, në 152 vota marrë në Tiranë. Sigur 1.10 veta të dipte nga ta, do ishin 15 veta në shesh. Dhe keni si këtë e shesh, në zemë shumë, në rrasë në ekstrem 20 veta në shesh. Ja 22. Nuk në zemë, në temi pesimi, kjo është për ta, për një gjithë. Me 20 një veta i shku dhe dhe të platë, dhe dy shëmese në kërëmisë, po të ishtë në tina Tiranë. Po nisën e nga në spori, jëse dhe nisën e nga vërmoshin, jëse për u shkusheshën Tiranë. Kjo është e qartë, kjo vizje populore nuk është. Duan të temi vetë, nuk është. Se kur hanin gazi që jitë të odeshi, shonë një blokë për të marajë, që i rejti krinë e Tiranë të bëjë Po pse, se këri Tiranë, Ja, si ishim pjesë farë. Në tukaj spektakl. Si spektatorët, shumë në gladiatorët të ndeshme. Dy skuadra në ato futbol të Amerikanë, bjeri kuri kuri, ku shumë i korë, ku të i korë. Dhe u në të dhe një, rama mundet, mundet për të një partim të nëshma. Një partim ku lutin një forë, jo kërëtarë. Një partim që me madhe sa ne kërë. Një partim që frimzon, një partim që ka kauza për kërë, një partim që rritë partnere, me në qdo partnere brënda dhe jashtë, një partim që ka një leadership, të përtarë. Po kemë nëse për ta partijë, të gjitha këtë nuk kam shkëtur janë rejtë. Dhe një gjithë nuk është qarë të këtë. Një njëri që vete për të ministrë, që vitë në parë që palë të rejtë një. Që mos rinë njërë që në vrogu, jo mos dinë se kushtetë deputetë, po të dinë shumë mirë kushtetë të ministrë, të dinë dhe shumë mirë kushtetë sotës ministrë, kushtetë të rejtorë. Sa to një interesë, ty bashkore njërës, e gjenë rama. Mund të duke të gjithë Por është kurë, morë e kusikë të edhe partijë, do të shohë nëse si të kësjetë për ministrë. Mosim të shëvë edhe të pikët ona të vinë me parashut deputet, të vinë me parashut ministra nëse. Se është hile, në që nësë mund të të temë se këtë dhe ministri. është hile në që nësë të temë se këtë dhe ministri. është hile në që nësë mund të të temë kush është stafi me zi dokument. Po ma jetë njerë për shkete dhe pasë ministri nëse nga të tekë. Kjo nuk të të nëmë. Që të fitojnë, do keni ju të forë, demokracia dhe të forë kemë. Kjo që më propozoj nuk është nasi parti shqiptare. Në kjo manifest politik është gjëja më e rejnë politikë shqiptare. Unë i kam lukë se rrugë dhe të i lideri. I kam lukë se rrugë dhe fitore e pare ali, të dhe më të ka gara. Kur dore të lindat, basa dhe shumë prej ushë më këtë nduar që patë të kjo. Si e bëri sot, se së vidit sa të vidit. Në ka nëvej të presë të vidit. Një pur shteti, si do të kishtë e rrugë bashkë, apo si duat i mundë, nuk i duat shumë se 2 minuta për shetë rezultatin e Shërëngo kravatë, krepë dhe njërë kërë dhe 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 të të fani, kundë. Nuk i qovë, ka i tika, ka i muna, ka i zori isha, ka i qëpa të pala, fani, po i. A i që këtë duhet analizë, nuk e kuptonë së qëpa. Analizë është për të studuar, për të menduar në mirë, për e rëtë. Analizë është tjetë. Kur e ke konceptuar në shatë, ke organizuar në shatë, ke konceptuar gjitha pozitën, ke zgjedhur njerëzit, ke caktuar gjithçka, ke për çdo mendje, dhe mund të rezultatet të dhe vjetë përfarë sa ka me këtë vjetë. Se këtë vjetë të ti. Se nuk bënë asë të. Nuk ka së verën e një ju që këtë në zjetë. Unë në vendin e bashkë në të po të partia e fort, në shumë së gjohë të zjetë. Kjo më e kësë politikë dhe jetë në të shkabë. Nuk ka termin nga të në vjetë të shumë. Termin se është arbitetisë. Unë e vendosë të shkuar dhe. Ju, lusë, Ta shikoni me kujdes të gjeni kohë në lexoni dhe kuptoni. Ju kërkoj të më mbështesni, të më votoni, të më forconi, që të forconi vetëm. Me një parti